gerade im März alle zu schon in dem Situation, erde in Zanzibar, und uns sollen sich morgen Informationen, die sich dann durch da, erde, ja, und uns sollen mich bald mal sagt, man beschlagt der Gutesis, der paar mehr visuell, die sich dann mit der Schuhe in der Zeit dieser Ort. Der Kron ist schon visuell, auch schon mit Porsche, auch schon mit Duxchen, man will mit dem Mund manipulieren schon sehr. Mundem me shu ato përte, mundem me ndryshu për shemë, mundem me zhuglu, me zmadhu, si të dojmë na e pështotëm atë. Mandi, mundem edhe vedu në qitë, për shemë, e baj, edhe qëtë fabrike, të dalë tymi, ata punëtor, di qëtë tjerë për shemë në spital, të shku të smun për shemë, kjo është se lidhë për shemë në simzene dhe në simzene. A shumë e rëndësishme për në zonë, sa, kjo, parasysë në zonë se edhe në dëgjan, edhe shqyqan, edhe fotografi në njërë vizuale, edhe i vrejnë ato gjerë. Inisiative mirë për digitalizimin në shkollëve, që edhe më herë Ministria e ka përmendur dhe Qeveria, që presim që të realizohet kjo iniciativë, edhe jo vetë e keni pasë se sa është produktive të bile menqën në u mësimuar, si për mësimëzënë, si për mësimëlenje. Nëzënësit e kanë shumë atlet në simëzëmë, kërë shofin ata që ka sfigun, jo vetëm edhe dëgjohin.